Tre dekada me parë në Universitetin Luqë-Gra Kuqi të Shkodrës do të niste rrugëtimin Fakulteti Ekonomik. Në këtë përvjetorë zgjedhur që përgjat një javë aktivitetet t'i kushtohen ecurisë që kanë patur degët e studimit në këtë fakultet, prezantimi punës së detajueshme dhe projektet për të ardhmen në një kohë ku arsimi i lartë po përballet me jo pak sfida. Çelja e programit të doktoraturës në ekonomi dhe në turizëm të qëndrueshëm është arritja më e madhe e cila vjen në këtë 30 vjetor. Për 66 vite me radhë, Universiteti i Shkodrës ka ofru vazhdimisht ekspertizën e tij në një gamë të gjerë fushash dhe ka bërë përparim të dukshëm për dy arsye domethënëse. Së pari, ka ruajtur thelbin e tij, vlerat mbi të cilat ka mbështetur kërkimin dhe edukimin, dhe së dyti ka dëshmuar aftësinë e tij për t'i përshtatur e përgjigjur kërkesave dhe pritshmërive të kohës. I fillojmë aktivitetet me një ngjarje kaq të rëndësishme dhe kaq të shënuar me hapjen e ciklit të tretë të studimeve pranë Fakultetit Ekonomik, doktoraturë në ekonomi dhe turizëm i qëndrueshëm. Në fakt ky cikël i tretë i hapur tashmë pranë Fakultetit Ekonomik plotson të tre ciklet e studimit të ofruara nga ky fakultet. Është shumë e rëndësishme të theksohet që studentët e parë doktorant janë studentë të Fakultetit Ekonomik dhe të fakulteteve të tjera të Universitetit të Shkodrës. First of all, I'm very happy. Jam tërë të nderuar të rikthehem pas 5 vitesh në këtë fakultet që sot mbush 30 vjeç, i nderuar të jem pjesë e çeljes së doktoraturës. Për mua është emocion i veçantë, i sigurt që bashkëpunimi me fakultetin tuaj do të vijoj për të patur më shumë arritje. E konsideruam hapjen e këtij programi studimi doktorate një mundësi jo vetëm për të përmirësuar ofertën e Universitetit të Shkodrës, Fakultetit Ekonomik në tregun e arsimit lart për tërhequr studentë cilësor që i besojnë rrugëtimit e arsimit të tyre këtij departamenti Fakultetit Ekonomik, por edhe një hap i jashtëzakonshëm për të ofruar mundësi lehtësuese kualifikimi shkencor stafit akademik të Fakultetit Ekonomik dhe të Universitetit të Shkodrës dhe jo vetëm. Ky program filloi pikërisht me një takim të gjithë dekanëve të gjitha fakulteteve për të thith ekspertizën, për të thith stafet akademike më të mira që lidhen pikërisht me fushën e ekonomisë dhe turizmit të qëndrueshëm dhe për të pas përfshirje maksimale, përfshirjen më të madhe të tyre. Irsita Kopliku dhe Arjan Gjura janë dy prej 10 studentëve të doktoraturës. Jam shumë e nderuar dhe njëkohësisht krenare që marr pjesë tek hapja zyrtare e programit doktoral Ekonomi dhe Turizëm i Qëndrueshëm dhe veçanërisht si brezi i parë. Çdo gjë e mirë kërkon edhe punë. Edhe faktikisht edhe duke qenë antar i fakultetit edhe i departamentit të turizmit, unë di këtu shumë njerëz që kanë dhënë kontributin e tyre, kanë çu shqetësimet e kësaj punët i kanë shuar edhe në shtëpi, familjet e tyre mund të kenë ndaj edhe pa fjet për me realizu këtë punë. Fakulteti Ekonomik është themeluar në vitin 1993 mbi bazën e Shkollës Amerikane të Biznesit dhe mbështetjen e Universitetit të Illinoisit të Jugut dhe Universitetit të Nebraskës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.